Ish banori e shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Livia, e ftuar në një emision, ka dhënë mendimin e saj në lidhje me situatat e ndodhura deri më tani dhe jo vetëm kaq. E pyetur se çfarë do të kishte bërë ndryshe tani që ka parë gjithçka pas daljes nga shtëpia, ajo u përgjigj: "Nuk jam nga ato që pendohet për ndonjë gjë që bën, por mendoj se do të kishte qenë më pak e përfshirë emocionalisht në shumë gjëra. Shumë më ftohtë, Livia më ftohtë, i bie Livia më e logjikshme. Vetëm këtë gjë do ta korrigjoj edhe një gjë tjetër që unë nuk kam besuar tek vetja as pak. Perceptimet që ti mund të kesh nga brenda se si mund t'i lexosh, ato perceptimet e mia ishin të vërteta. Nuk jam dukur një monstër dhe po të t'i bëja më shumë në kokë." E pyetur se gjatë kohës së qëndrimit të saj a ka pasur vërtet një pëlqim për ndonjërin nga djemt, Livia ka këtë përgjigje: "Jo, sepse po të kisha pasur një pëlqim do të isha dukur. Nuk kam pasur pëlqim për asnjë person. Në fillim, sigurisht u mashtrova pak nga ato avancat e Aldës. Thash që ky mund të jetë një djalë që mund t'ia vlej, por shqyr që nuk gabova me ato perceptimet." Në lidhje me raportin e Aldës me Rizartën, Livia kishte këto fjalë: "Është situatë shumë e neveritshme, nuk shihet me sy dhe nuk ka pikën e ndjenjes, që kur tentoj të më afrohej mua me zor, kot nuk e kam quajtur për ndjekës, nuk e duroja dot, nuk isha as pak kimi. Unë kam thënë që unë kam një intuit të paktën për çfarë më përshtatet mua", deklaron ajo.